Këtë ditë në qytetin e Durrësit e shëlur në Galerinë e Artëve Pamore Nikolet Vasija një ekspozitë veçantë, e cila ishte edhe ekspozita e 7 e kolonisë së piktore nga vendi ynë dhe më gjerë. Në këtë ekspozitë kishte edhe shumë punime të piktorëve të shuar vendas, si dhe të piktorëve të ardhur nga diaspora shqiptare në shtete të ndryshme europiane. Të gjithë kanë shprehur emocionet e tyre me ngjyrat e panelit, për bukuritë e papërshtrueshme të brigjeve dursake, por edhe me fjalët e ngrohta që kanë shprehur para mikrofonit të televizionit Adrianet. Një ndër këta është piktori Kujtim Buza, si dhe piktoria gjermane me origjinë nga Kosova, Barbara Heim. Durrësi përfaqëson për mua ka një karakteristikë jashtëzakonisht madhe, përposa artit, për mua arti është ai ka njerëz. Durrësi tregon që jemi një popull shumë i zhvilluar, që jemi shumë të talentuar, që jemi shumë evropian, kjo më bën jashtëzakonisht ndjem krenare. Durrësi ka vlera dhe një kryeqyteti me ngjyra kombëtare, kulturor, i lashis, po edhe i tas. Durrësi është një qytet mjaft i bukur, tërheqës, plot ngjyra, me rrethina si një gjerdan, gjevahir është për rreth. Ne në Durrës vim me këtë qi. Punimet dhe ekspozimet e kolonisë piktore në Galerinë e Artëve Pamore Nikolet Vasija janë tashmë një risi artistike që po kthehet në një traditë mbreslënëse.